Javën e parë u ekzekutua para sy, para të gjithë syve tanë, të shqiptarëve dhe botës, një bankier, një njeri i cili nga të gjithë njerëzit që e kishin njohur, e kishin mbajtur për njeri suksesi. Njeri që mori një bank nga fillimi ku disa pati dhe e shtoi në një nga 3-4 institucionet bankare kryesore të vendit. Ngjarja ishte shokuese. Ky bankier, mjaft i njohur, për disa rrethana të caktuara i përkiste kryeput të majtës shqiptare. Po kjo se kishte penguar atë, as pak. Edhe ne në pushtet të vazhdojnë të suksesin e ti, të ngrihej. Çfarë ndodhi, më zotëri? Aty ku u vra, pse ai u vra para syve ta? Sepse ai u vra në zonën më të filmuar. Aty ku u vra, ishin policët. 2 metra, 5 metra larg ti. Aty ku u vra, 10 metra në tutje, ishin 32 efektiva policie që mbrojnë zëvendës kryeministre Macedonisë në Hotel Grand. Aty ku u vra, për të dalë nga Tirana, do të kalon të vrinë gjylpërës, se kishte 5-7 posbllokje. Të gjitha këto nuk funksionuan. Por, çka tregoi kjo? Dy gjëra. Ose e vrau, qeveria nuk kam të dhënë, po të kisha, ja unëroj një nga një. Ose shteti nuk ekzistonte, dhe kjo ishte evidente. Ishte evidente. Tani, marrim pak me tutje, çfarë ndodhi me këtë? Jo vratë për shtyti dhe poshtruat atë. Dhe poshtruat në mënyrën më cinike, më të ultë. Ju, tani, për arsyet tuaja, që i bëj thirrje prokurorit për gjithë që më të jetoj, e shpalta atë me njëherë pistë kolumbianë. E shpalta atë me njëherë pista e mamurazit.